Të nderuar të pranishëm, tani bëjmë edhe hapjen e programit artistik. Ftoj në skenë aktorin e madh të skenës Reshat Arbana. Përshëndetje vëllezër e motra të Malishevës. Përshëndetje familjeve të dëshmorëve. Përshëndetje ish pjesëmarrësve të luftës nacional-çlirimtare. Është gëzim i madh për mua, një vlerësim jashtëzakonisht i madh. Dhe në gëzimin tuaj sot unë krushk kam ardhë, vëllezër e motra ju qofsha falë. Një urim më shpërthen sot nga gjoksi, përvjetorët e çlirimit përherë i kujtofshi. Ju kërkova në gjurmë shqiptare dhe ju gjeta ja këtu në sytë e ballit. Mirë se të gjej, Malishevë krenare, Malishevë zemër bujare. Malishevë o tokë prej loti, Mirë se të gjej sot e përjetë, Shqiptari të ka falë ty Zoti, Shqiptari ti ke me vetë. Nanat tuj përmi djepa dhe burrat luftëtarë, vi t'ju thom, mirë se ju gjeta, shqiptarisht t'ju puth në ballë. Vëllezër e motra, kur e mora ftesën për të ardhur këtu për të marrë pjesë së bashku me ju në këtë ditë feste të madhe, u gëzova shumë. U gëzova që të takohesha me ju mas 5-16 vjetësh, edhe njëherësh se do të takoja dy miqtë e mi të vjetër, Shefqet Kryeziun dhe Gani Krasniqin. Shefqetin e kam taku në vitet 81 kur doli andej nga ne. Edhe që atëherë kemi ruajtur miqësinë dhe më pëlqeu shumë që sot e takova mas kaq vitesh, domethënë. Gani nuk e s'ka problem, do ta gjejmë me siguri. Jemi mbledhur sot të kujtojmë atë ditë të madhe të çlirimit, e nuk ka se si në radhë të parë të mos kujtojmë ata që e banë të mundur këtë që Reshat Arbana të ngrehet prej Shqipnie e të vijë këtu në Malishevë kaq pranë jush. Kjo falë gjakut dhe jetës së djemve dhe trimave luftëtarë, falë sakrificave të popullit, falë atyre që dhanë jetën edhe vunë gjakun në themelet e kësaj Kosove. Ju faleminderit atyre që nuk kursyen asgjë deri gjënë më të shtrenjtë. E sot, varret e dëshmorëve Valon një flamur, flamur shqiptarie, nën pllakën e gurit flen një rreze drite. Flen, por s'asht i qetë djali nën bajrak, gjumi nuk e zë e ka një merak. A e mbani fjalën si e kishim besën? Si e lidhëm fjalën, si e lidhëm besën, ju që mbetët gjallë, a e mbani gjallë besën? Ishin këto vargje për të na kujtuar ne shqiptarëve se shumë shpejt harrojmë. Pak vite janë na ndajnë nga lufta. E dëgjojmë gjëra që të vjen keq që t'i dëgjosh, e nuk do që t'i dëgjosh fare, mbase as nuk t'i mos i shohësh fare. Fatkeqësisht ne shqiptarët e kena vështirë m'u ba nji. Ndaj edhe ai Fishta e madh para 100 vjetësh do të shkruante pa një bashkim të vërtetë kombëtar s'ka për ta gu kurrë për ne dita, po terri e nata kanë për të na mbulu. Po i vend thu. S'ka për me ra ndërmen Shqipni e grata? Besa jo. Se si deshta me u thanë shi n'herë të parë, sot ma shpejt një thes me pleshta t'i ban bashkë se dy shqiptarë. Se në Shqipni kujtojnë sejcili se ka mend edhe me shitun. Thu se mendja edhe këshilli vijnë prej vendit krejt të urritun. Jo, u paça. S'janë në mend firi për m'u rritur nën murriza, S'është bajnë ditun kush pahiri ne i shtet e tu njeh miza. Sa janë kombe përmbi dhe me bashkim të ndrit kanë dalë, o ka që dreqi push në ne, mos m'u ba dy shqiptarë një fjalë. Këto janë, këto janë fjalë të rënda shumë, edhe shkojnë si për ju tej, si për ne andej, fatkeqësisht. Kanë kalu shumë vite dhe shqiptarët ende s'e gjejnë gjuhën ndër vete dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Dhe harrojnë se për Shqipëri e Kosovë është derdhur gjak. Nënat këtej ende kujtojnë dhe dëgjojnë, duan të dëgjojnë diçka për djemtë e humbur. Në këtë rast më lejoni të sjell disa vargje shkruar nga një poet rapsod popullor. Një piskam tokën ka lëkundun, kërkon shqipja djemtë e hupun. Nana thërret Djali s'përgjigjet, zemra nanës flakë po digjet. Kur nanlokja i thërret birit, shkrep rrufeja në kupë të qiellit, retë e zeza nisin tërbohen, breshkën lotësh mbi dhe lëshohen. Thirrja nanës të fut gjallë në dhe, Biri nanës fol mor ku je? O shqiptar që aq shumë vujte në emër të Zotit po të baj një lutje nëse ndodhesh ndokund i gjallë thuja nanës bir veç një fjalë fol me nanën poshtë më me Zot mos e le të mytun n'lot se i shkoi moti krejt me vaj kru lotin n'sytë e saj. Natë e ditë mend janë ty lot i mallit pik gjaku në sy i bjen gurit e bën copa i bjen vatrës e çahet toka n'qofsh gjallë bir ngjoma thirrjen E mos t'ia kthe nanlokes shpinën, ktheje kryt bir prej mëmëdheut, fol me nanën, fol more burrë i dheut.